Edhe këtë vit, si çdo vit tjetër në muajin maj, dalin përgjigjet e lotarisë amerikane. Data e përgjigjeve të lotarisë amerikane është 6 maj 2023. Përgjigjet me emrat fitues mund t'i kontrolloni në faqen zyrtare. Aplikimet për lotarinë amerikane u hapën më 5 tetor 2022 dhe u mbyllën në 8 nëntor 2022. Aplikuesi duhet ta ruajë numrin e tyre të konfirmimit deri në datën 30 shtator 2024. Thuhet në njoftimin e faqes zyrtare të lotarisë amerikane.